Thank you.
Sot është një ditë shumë e bukur. Një diell fantastik. Dhe sot është dita që të mos u shejmë asnjë ndjenjë negative ndaj askujt që me votën e vet shpreh një opinion tjetër. Mos të harrojmë sot dhe asnjëherë se jemi një familje e madhe në të njëjtin atë vend. Dhe nga ana tjetër, askush mos e harroj se demokracia është një sport paslojator dhe secili duhet zbres vetë në fush dhe të gjuaj me votë. Kështu që zbrisni në fush, gjuajeni penaltin tuaj dhe në fund fitoftë me mirë. Çfarë mendimi keni për penaltin e Zotit Kurti, dhe Rama? Rama, më vjen.